6. Mëso ta dëgjosh zemrën e tjetrit, jo vetëm kur flet, por edhe kur hesht. Plaku ngriti sytë nga toka dhe tha me një zë që vinte nga thellësia e kohës, Kam njohur një burrë dhe një grua që kishin mbi 40 vjet martesë. Nuk i dëgjoje të flisnin shumë me njëri-tjetrin. Njerëzit mendonin se ishin ftohur, se nuk kishin më ç'të ndanin. Por unë i shikoja ndryshe, një ditë burri u kthye nga fusha me supet e rënduara dhe sytë e humbur. Nuk tha asnjë fjalë. U ul në prag dhe shikonte larg. Gruaja i solli ujë, por pa folur. I vendosi një batanije mbi supe dhe uli kokën pranë tij. Pas pak, ai filloi të qante, në heshtje, si një fëmijë që s'di si të flasë. E qara nuk kishte fjalë, por ajo grua e kuptoi gjithçka. Ai kishte humbur një mik të vjetër, por nuk dinte si ta shprehte dhimbjen. Ajo e dëgjoi jo me veshë, por me zemër, e shihni, tha plaku duke prekur gjoksin e tij, dashuria e vërtetë nuk është gjithmonë me fjalë të bukura. Ndonjëherë ajo që ka më shumë rëndësi është të ndjesh heshtjen e dikujt dhe të jesh aty kur ai nuk ka fuqi të flasë.